Ndërkohë tani do të flasim për sportin dhe për kombëtaren shqiptare e cila ka nisur grumbullimin që me datë 21 mars, pasi do të vijojnë dy ndeshje shumë të rëndësishme por miqësore. Në fakt ndeshja e parë do të jetë nesër me Spanjën, do të realizohet në Barcelonë e më pas tjetra do të jetë me 29 mars me Gjorgjin. Skuadra gjorgjiane do të vijë këtu në Shqipëri për të përballur me kombëtaren tonë. Ne sot në fakt do të flasim në një lidhje Skype, do të kemi me fushorin mbrojtës Klaus Gjasulen nga Spanja për të na treguar më shumë për emocionet dhe përgatitjet. Klaus, përshëndetje. Përshëndetje. Të falenderoj shumë që ke pranuar ftesën. E di që jeni në momente shumë të ngarkuar, dhe të falenderoj shumë që gjete pak kohë për ne. Klaus, si është aktualisht atmosfera, emocionet, si po përgatiteni? Edhe pse janë ndeshje miqësore, duhet një përgatitje. Po, ne atmosfera shumë e mirë, kemi edhe disa lojtarë të ri që janë herën e parë këtu, edhe frymarrja është gjithmonë shumë e mirë. Ndeshjet miqësore janë prapër ne shumë të rëndësishme, sidomos me Spanjën, është një ndeshje që edhe një kundërshtar që kundër atyre nuk luhet çdo ditë, edhe prandaj jemi përgatitur shumë mirë, edhe jemi shpresojmë që të kapim një paraqitje të mirë, një rezultat të mirë, edhe prandaj po japim maksimumin çdo ditë në stërvitje për këto dy ndeshje. Spanja patjetër është një skuadër shumë e fortë, po kombëtarja jone ka frikë? Frikë jo, respekt normal po, se kanë gjitha të lojtarë me emra të mëdhaja, luajnë për klubat të mëdhaja, më të mëdhaja në gjithë botën edhe. E dim që kanë shumë kualitet, është shumë e vështirë, po prapë është një ndeshje miqësore. Ne jemi si grup, jemi rritur, jemi bërë të fortë edhe dje duket u treguar që në futboll asgjë nuk është e pamundshme me Maqedoninë edhe me Italinë edhe prandaj pse mos të kapim edhe një rezultat pozitiv. E vërtet, në fakt kjo na dha shumë zemër kjo me Maqedoninë që ndodhi, kështu që pse jo kombëtarja jonë mos të shkojë edhe më lart. Ndërkohë për sa i përket ndeshjes me Gjorgjinë, si e parashikon? Si është skuadra e Gjorgjisë sot? Me thonë të drejten, nuk e di tamam si janë, nuk i kam ndjekur ai shumë, po prapë edhe ato do kenë kualitetet e veta, kanë edhe ato lojtarë që janë në disa klube të mira. Besoj që ne do luajmë shtëpi edhe do me fituat e ndeshjen, pa diskutim. Ajo është, si ta them, është atë do me arrit ne, ne që në tim e Gjorgjinë që du me fituar edhe atë do japim maksimumin për të arritur atë. Skuadra jonë do të ketë ndryshime, Klaus, pra trajneri çfarë ka vendosur, çfarë strategjie do të ndjeki kësa radhe? Atë mund të shihni nesër. Që do ndryshohet diçka dhe do të aprovoj të rënjëri diçka është normalisht se kemi edhe lojtarë të ri. Edhe ndeshje miqësore janë për atë punë që të provosh disa gjëra për të parë si mund të heci me disa ekipe kundër atyre që luan edhe për ndeshjet që janë pastaj më të rëndësishme, po them mirë, edhe prandaj besoj unë që ta njeri do ndryshoj shumë edhe do provoj shumë. E kuptoj, ti di diçka, po nuk po në zbulon, po e kuptoj shumë mirë. Ndërko, përsa i përket skuadrës së Spanjës, a ka ndo një munges në atë skuadrë që mund të favorizoj skuadrën tonë? Me sa informacione mund të keshti? Unë nuk e di, me thonë të drejten, kush lojtarë mungon apo jo, po prapë ato ka një kombëtare shumë të fort, a mungojnë tash një ose dy lojtarë, ato janë gjithë lojtarë shumë të fort edhe prandaj nuk ruhë në rol të madh për ne. Ne duam të qisim një paraqitje të mirë, të japim maksimumin, të luftojmë bashkë, se kundra Spanjës vetëm me luftë do bëhet edhe të provojmë të bëjmë më të mirë. E kuptoj. Edhe pse është ndeshje miqësore, a është shumë i rëndësishëm rezultati pozitiv për ju? Çfarë do thotë për ju të fitoni? Po normal, gjithmonë është një rezultat pozitiv shumë mirë për një kombëtare, sidomos se nuk shihesh ai shpesh. Kur vjen këtu do me fituar ndeshjet ose me treguar paraqitjet e mira edhe për të ardhmen. Dhe për të ardhmen. Për Nations League janë këto ndeshjet të rëndësishme se janë stërvitja fundit, po themi herë, për ne, për të hyrë Nations League, edhe prandaj do vinë edhe të ardhmen kombëtarët e forta, ndeshjet e forta për ne, kundërshtarët e forta, dhe prandaj tash do ta dim ç'a po na pret.
me këtë ndeshje. Ti si e sheh veten tënde, domethënë duke marrë parasysh edhe karrierën tënde me fillimet e tua dhe sot, si përballesh sot në fushë, me çfarë emocioni hyn për të luajtur? Po, emocionet për të po luam për kombëtarin janë gjithmonë ndryshe si po luam për klubin ku je, po gjithsesi po ke arritur një moshë i shef gjërat i çik më relax se përpara. Patjetër. Po, edhe prandaj unë nuk mendojm shumë si boj ose chat boy, vjen vetë, edhe prandaj unë jam relax. Patjetër është edhe krenari kur luan me kombëtarin, ëh? Është edhe entuziazmi. Po, normal. Gjithmonë kur vi këtu te kombëtaria gëzohem shumë, vjen qefi, edhe po ke një fasë jo aq të mirë te klubi jot, prap ti jep zemër me ardhur këtu, edhe pastaj shkon edhe me energji prap mrapsh. Po ka edhe përgjësi të madhe besoj kombëtaria. Ti edhe një herë më fal? Ka edhe përgjësi të madhe kur luan me kombëtarin. Patjetër kudo që luan ka përgjësi, po kombëtaria sikur ka pak më shumë. Po, po, sigurisht. Çdo kombëtar ka më shumë. Ne këtu në Shqipëri e dim që sa e rëndësishme është kombëtaria për gjithë shtetin, për njerëzit, edhe prandaj provojmë gjithmonë të japim maksimumin. Normalisht që edhe nuk na del gjithmonë, po e provojmë çdo herë, edhe ne jemi gjithë krenar. E kuptoj. Ti ku ke më shumë pritshmëri, tek me kombëtarin ton, me ndeshjen me Spanjën apo me Gjorgjin? Ku e sheh sinqerisht ti pritshmëritë tua, si janë? Është veshim me thonë, tash i të dy ndeshjet janë të rëndësishme, po prapë me Spanjën është për mua personalisht, unë nuk kam luajtur ndonjëherë kundër Spanjës, edhe kam arritur tash një moshë nuk e di kur do mvi prapë rastin për të luajtur kundër Spanjës, prandaj kam shumë qejf, nuk e pres dot atë ndeshjen, po e them mirë kështu. Okej. Klaus, ne kemi folur në fakt edhe në kohë pandemie bashkë kur futbolli, ndeshjet u ndërprerën, patjetër e vuajtëm shumë të gjithë këtë gjë. Si ka qenë tani jeta jote pas asaj kohe që na bllokoi të gjithë? Si ka vijuar karriera jote dhe emocionet e tua kur u riktheve në ndeshje? Po, besoj të gjithë ka qenë afërsisht, të mua është shumë e rëndësishme, normalisht futbolli është pjesë e jetës, na ka përsill gjithë jetën, edhe sidomos edhe arsyeja që erdhen prap tifozët në stadium, për mua personalisht është shumë e rëndësishme, se futbolli nuk është një soja pa tifoza, edhe unë jam një njeri që jetoj kështu nga emocione, edhe emocione futbolli ka prej tifozave, edhe prandaj ajo ishte një arsye shumë e rëndësishme për mua. Edhe në jetë u gëzuam normalisht që u bë i çik gjitha më lirë, hapësirat ke pas prapë më shumë, edhe secili do me jetuar, edhe prandaj kuptojmë akoma që do bëhet akoma më mirë të ardhmen edhe... Absolutisht, dhe më në fund që u rikthyeme në normalitet. Klaus, nuk të kam pyetur, me kë je më shumë shok nga lojtarët e skuadrës? Nga lojtarët e skuadrës... Kombëtarës. Po, kombëtarës, do thusha tashi Gjimshiti, Abrashi, Bajram Nebi, po është edhe qikë se një fëmi pak më gjatë, se ato e nga Zvicra, unë jam nga Gjermania, po prapë kuptojnë me të gjithë shumë mirë. E kuptoj, pa tjetër. Ndërkohë, besoj kur del një rezultat pozitiv, nuk mungojnë festat, ë? Jo. Kush është shpirti i festës? Kush është më entuziazëm? Kush ka më shumë entuziazëm nga ju? Po, atë tash nuk e them tot kështu, nuk e di. Nuk e thua. Kemi sa të duam. Ne dim që ne shqiptarët për festa jemi të parët. E kuptoj. Çfarë bën ti para se futesh në një ndeshje, Klaus? Ke ndonjë ritualin tënd, besnitnit këto që bën para se të futesh në një ndeshje? Çfarë bën ti? Jo, unë nuk boj asgjë, më thonë të drejten. Kur isha më i ri, kisha disa gjëra që bosha, po tashi nuk kam më asgjë, edhe puna është që po ke një ritual, është sikur je i lidhur, po them, se po nuk e bën dot, ose nuk arrin me e bën dot, e ke menjen vetëm aty, edhe prandaj për mua është më rëndësishme. E kuptoj. Mirë, Klaus, kujdes nesër pas fitores, mos festoni shumë, se keni edhe Gjorgjin për të përballur. E dim atë, e dim. Të falenderoj shumë, Klaus, të uroj shumë suksese, art fitoria, se besoj që kombëtaria është në nivele shumë të larta për të pasur një fitore. Uroj shumë për këtë arritje. Faleminderit shumë edhe për ty gjithë të mirat. Faleminderit shumë, të përshëndes.
Mirë, të dashur miq, ne do të shihemi sërish të hënën. Kaloni një fundjavë të bukur nga unë. Mirupafshim.